تبع شرطة لشيكو ويس يوروي جزوار باشكت اشت افرتت سيفيت بو كرمتوين باشكت نلي مومنت شوم كريتيك دي تتنسيونوار نفندن تون un nuk jam politikan, nuk po flas si politikan, nuk jam, por jam bari. Dhe si bari shpirtëror, unë e do Shqipërinë dhe shqiptarët, e atëherë nuk mund të heshtë për balë kësaj situate. U bëj apel të gjithë politikanëve, kanë detyrë morale të angazhohen për një zgjedhje të drejtë. Dhe të shqetësohen ma shumë për të mirën e për bashket, se sa për pozitën që kanë. Situata tashme është shumë e rende, por ma shumë të zgjas, ma shumë të meda, do të jenë pasojat për popullin. Ne nuk duam vetvrasjen e kombit. Krishti i ngjallur në takimet e tij me njerëz, pati gjithmonë të njëjtin urim, paqja me ju. Atyre që mbajnë inat në zemrat e tyre, që merren me djenja hakmarjeje, Krishti u thot, falni, ashtu si unë ju kam falur. Atyre që protestojnë me dhunë dhe vandalizem, Jezusi kujton fjalet e ti drejtuar Pietrit, kur i tha, të gjithë ata që rrokin shpaten, nga shpata do të vdesin. Dhe atyre që kanë autoritet politik, i kujton se në darkën e ti të fundit, pasi i lau këmbët e apostujve, u tha, ju dhash shembul, që si kurse ju bera unë juve, të bëni edhe ju. Për faqësuesit e popullit, duhet të jenë shembul për popullin. Gjallje e Krishtit në jep shpres. E shpresa nuk në ben optimist, në ben realist, por në jep kuraju për të përballuar problemet, e në ben të aftë për të angazhuar për një shoqëri më të mirë. Të dashur të leshikues, nga zemra ju uroj paqen e gëzimin e Krishtit, gëzuar paqen.